Bilard në zonë, largojnë në sërbët, e gjithë dhe këmkullat ja braqë, godet, ka pritur dhe ruarmiqë. Në kohë rekord, qindra media ndërkombëtare kanë pasqyruar me video e foto ndeshjen Shqipëri-Serbi. Flamuri shqiptar që valvisë mbi qiellin serb, kontrolloi nga vëllai i kryeministrit Edi Rama, Olsi Rama, i cili ishte në zonën VIP në stadiumin Partizani. Kështu shkruan rrjeti gjigant CNN duke cituar një zyrtar serb. Sipas zyrës së kryeministrit serb, Olsi Rama mbante komandën e dronit. Më tej CNN shkruan rivalet e Ballkanit. Rrjeti britanik BBC raportoi se ndeshja përfundoi pasi flamuri përmbante një mesazh politik që ndezi stadiumin. Shqipëria e madhe kundër Serbia e madhe, është titulli i gazetës franceze Parisien, e cila theksoi se para takimit, tifozët kanë qenë të tensionuar, duke rrezikuar pezullimin e ndeshjes. Washington Post vuri në dukje se tifozët serb dojgjën flamurin e NATO-s, dhe Daily Mail shkuan se ndeshja e futbolit u mbyll në mënyrën dramatike, pasi futbolisti serb troqi flamurin shqiptar që flundëronte në tokën serbe me një pajisje elektronike duke theksuar se në stadium nuk ka asnjë tifoz të Shqipërisë. Gjigandi Telegraf e nisë kështu artikullin për ndeshjen. Ministria e Brendshme serbe ka arrestuar vëllain e kryeministrit Edi Rama, Olsi Rama, pasi akuzonin se ishte organizatori i flamurit në fush. Lajm ky që u përgënjeshtua nga autoritetet shqiptare. The Guardian citon se kjo është ndeshje e parë që përplas dy vendet që nga viti 1967. Kjo ka qenë më shumë se një ndeshje, shkruan artikulli. Ndeshja është braktisur pasi flamuri shqiptar po fluturon mbi fush. Shkruan Yahoo. Agjencia Britanike Mirror UK thekson se tifozët shqiptar nuk janë lejuar të marrin pjesë në ndeshje, por me sa duket kjo nuk ka penguar që harta e Shqipërisë së Madhe të fluturonte mbi fushën serbe. Portali Goal shkruan se nëse Shqipëria do të marrë 3 pikë, do të kryesonte grupin 1 me 7 pikë, pasi mundi Portugalinë dhe barazojë me Danimarkën. Ndërsa flamuri shqiptar mbi Beograd ka mbushur mediat sociale. Tifozët shqiptar kanë bërë një lidhje interesante me deklaratën e Papa Franceskut gjatë vizitës së tij në Shqipëri. L'aquila non dimentica il nido, ma vola alto.